Sulmojshin me snajper, qatë shumë e sulmojnë me armë, sa që nuk e gjujke thesin me lanë me ikë të poshtë, po me thes e ke. Kemi qëndru 4 ditë e 4 net, pa ndërrim, pa bukë. Natën duke mu kap grip me njëri tjetrin për me nxehtë trupin, sa me qenë me Liman Saliun me një pikë 4 ditë e 4 net pa ndërrim. Edhe buka nuk mujke me ardhë, se forcat serbe kishin zonë pikat sipër edhe e vëzhgojshin terrenin edhe sulmojshin me snajper. E maj men një djalë i ri ditën e tretë me një thes, thes i millit që ka qenë, bukën ta mrena me nejt ru, po kur fillojnë me sulmu, qatë shumë e sulmojnë me armë, sa që normal, nashta kisha bo edhe une, nuk e gjujke thesin me lanë me ikë të poshtë, po me thes e ke. Tash edhe na i përtishmi pe pika ku ishim marrë lëshu e thesin, se na rrezikojshmi me shku me marrë se metëm pa bukë, domthon diçka e jashtëzakonshme. Domthon qaq këto gjona i ka lufta, qaq që ka pi panik të madha djalë të ri, sa që nuk e lëshojke thesin, po me thes u lëshu deri poshtë. E aty e maj men që kemi qëndru 4 ditë e 4 net, pa ndërrim, pa bukë, pa ujë, pa shatora, domthon vetëm rreth një lisit, një najlon të vogël e kemi pas improvizu. Edhe dim natën kur ka qenë në ftoft, se shi i madh rapja ka qenë, natën e duke mu kap grip me njëri tjetrin për me nxehtë trupin, se me të vërtet kaloj po tash po kalojmë diçka tjetër.